Përshëndetje të nderuar shikues, jemi të kërë në minutat e editarit informativ në RTS Gjirokanstra, ku ndër të tjera sot do të ndiqni. Ministria e Bujqësisë ka prezantuar në Bashkinë e Konispolit një projekt të ri madhor për rehabilitimin dhe modernizimin e skemës ujitse me burim nga rezervuari i Janjarit dhe Murësisë me një investim prej 10 milion eurosh. Projekti synon ndërtimin e një sistemi modern ujitjeje me presion që do të mbuloj 2215 hektar tokë bujqësore dhe do të lehtësojë ndjeshëm punën e fermerëve të zonës. Me kushte më të mira fizike do t'i gjej shtatori shkollat dhe kopshtet në Bashkinë Gjirokastër. Nga punonësit e mirëmbajtjes në Drejtorinë e Arsimit ka filluar puna për rehabilitimin e tyre. Çdo fundjavë më tepër shtohet numri vizitorëve në qytetin bregdetar të Sarandës. Vendaset të huaj zgjedhin plazhet publik për të marrë rrezet e diellit, ndërsa mbrëmja ofron pamje më piktoreske dhe të mbushur me lëvizje dhe me klientë që frekuentojnë lokalet përgjatë shëtitores. Pas 7 ditësh uli si pari në edicioni 5 i filmi me metrazh të shkurtër në Dropull. Gjatë mbrëmjes së fundit u shfaqën punimet me nxënësit e shkollës së Bularatit si dhe filmi fituesi i festivalit. Ju njohim tani më gjerësisht, Ministria e Bujqësisë ka prezantuar në Bashkinë e Konispolit një projekt të ri madhor për rehabilitimin dhe modernizimin e skemës ujitse me burim nga rezervuari i Janjarit dhe Murësisë me një investim prej 10 milion eurosh. Projekti synon ndërtimin e një sistemi modern ujitje me presion që do të mbuloj 2215 hektar tokë bujqësore dhe do të lehtësojë ndjeshëm punën e fermerëve të zonës. Ministria e Bujqësisë vjen në Bashkinë e Konispolit me një tjetër projekt madhor, rehabilitimin dhe modernizimin e skemës ujitëse me burim ujor rezervuarin e Janjarit dhe Murësisë, me një investim prej 10 milion eurosh. Ky projekt i rëndësishëm synon ndërtimin e një sistemi të ri ujitjeje me presion, që do t'ju shërbej fermerëve të zonës së Konispolit, duke mbuluar 2250 hektar tokë bujqësore me standarde të reja dhe efikasitet më të lartë. Ne jemi këtu sot për një projekt të ri të paditjes, sepse teknologjia ka avancuar. Burimet ujore pavarësisht se në Shqipëri kemi të konsiderueshme, jo gjithmonë i kemi të shpërndarë gjeografikisht ku dhe si duket për tokën, por ka dhe metoda të cilat mund të përsenë energji dhe kjo shnim dhe ato investime që po unë prezantuar për ana teknike në ka treguar vetë për modernitja që për një dy fermerë të cilët futen në këtë sistem gruajnë dhe kursejnë edhe në raport me shpenzimet e energjisë. Kjo është një zonë që dhe energjia në raport me fushin po kërmisohet, por pse të mos përsem lej, edhe në ekonomin ton, kjo është edhe mësdoshme, për të ditë u kompurshme. Që që mund do të shkojnë në teknikalitete të tjera, sepse gjatë ditës do ketë sot diskutime çfarë një kupton, dhe shpresoj që nga Konispolit japim një mesazh ku gjithë Shqipërinë ku këto metoda prejet ujitjes të tokën. Po unë do të jap një mesazh përgjithshëm për të gjithë që punojnë tokën. Qeveria shqiptare për gjatë viteve të fundit ka investuar në ndërë të konsiderueshme, janë të paktën 270 milion euro në 10 vite në raport me investimet në infrastrukturë, në ujitje dhe kuli, dhe mbrojtjen e tokës në përsënimet e kushteve klimatike dhe përmbytjeve të punëve, duke siguruar që do të rregjistohet sipërfaqja e ujitshme, ose sipërfaqja që punohet dhe që është e ujitshme. Nga ka njërur ende një pjesë dhe brenda mandatit 4 ne realizojmë 100% ujitjen e gjithë sipërfaqes përmbëshme tokës dhe kjo kërkon investime që qeveria dhe ministri i ka vendosur në fondus dhe i ka pjesë të paketës së realizimit në mandatin tonë. Kemi arritur të përfundoj projektin përfundimtar të skemës ujitse në presion për gjithë fushën ose tokën bujqësore që ka qifliku deri në Vrit. Është një projekt ambicioz dhe po të them mund të them që është projekti më i madh në fushën e ujitjes dhe në Shqipëri bugate. Por ajo që është më e rëndësishme është që me këmbguljen e ministres, me këmbguljen e gjithë faktorëve, arritën në këtë projekt përfundimtar dhe të investohet në ato zona, në atë pjesë të Shqipërisë ku punohet. Dhe këtu në Bashkinë Konispolit realisht punohet. Fermerët e zonës së Konispolit shprehen se prej vitesh përballen me sfida të mëdha për sigurimin e ujit dhe ky investim do të jetë një kthesë e madhe për punën në bujqësi.
Mekaniki do kaloj i gjithu i të menaxhohet këtë formë, nuk duhet të punoj kanali 24 orë. Duhet të bëhet cikli se për sa orë vjen në pika, kjo ta bësh menaxhimin në mënyrë të tillë mos të ikin ujë. Mua si fermer më vjen 100% në ndim sepse të gjitha tokat i kam me sistemi me pikatore, ndërsa sot për sot i përdor me pompa me naftë. Ndërsa në shtrirjen e këtij projekti unë i bie që ta lidh me projektin edhe për shumë pak minuta mund të hap ujin si një çezëm e zakonshme. Ky investim përbën fazën e dytë të ndërhyrjeve në këtë zonë, pas projektit të realizuar në periudhën 2016-2020 me vlerë 12.6 milion euro, ku rehabilituar rezervuari i Anjarit dhe rrjeti kryesor i kanaleve ujitëse, duke garantuar furnizim për mbi 4.500 hektar në bashkitë Finiq dhe Konispol. Ky investim është më shumë se një projekt infrastrukture, është një hap i rëndësishëm drejt modernizimit të bujqësisë në jug të vendit, një garanci për qëndrueshmëri ndaj ndryshimeve klimatike dhe një mbështetje konkrete për fermierët e zonës. Me kushte më të mira fizike, do t'i gjej shtatori shkollat dhe kopshtet në bashkinë Gjirokastër. Nga punonjësit e mirëmbajtjes në drejtorinë e arsimit ka filluar puna për rehabilitimin e tyre. Në territorin e kësaj bashkie numërohen 33 godina arsimore. Aksioni për vënie në gatishmëri të institucioneve të arsimit parauniversitar për vitin e ardhshëm shkollor, Bashkia Gjirokastër e ka nisur nga kopshti Shpresa Dema, i cili frekuentohet nga 50 fëmijë, shumica prej tyre rom. Drejtori i Drejtorisë së Arsimit Ylli Muho thotë se si një nga kopshtet që nuk është vendor prej vitesh, do t'i nënshtrohet rikonstruksioni të plot. Ne nuk jemi fokusuar thjesht tek fasada, por këtu bëhen instalimet elektrike nga e para, instalimet hidraulike, me remetime në kuzhinë për të shmangur vatrat e lagështirës, tualetet e fëmijëve që është ndërhyr në tualete dhe dora e fundit do t'i jepet ngjyrat në përshtatje me arkitekturën e qytetit të Gjirokastrës. Disa ditë më parë, problematikat e institucioneve shkollore u prezantuan gjatë një takimi të zhvilluar me drejtuesit e tyre, mbi të cilat është hartuar dhe kalendari ndërhyrjeve nga Drejtoria e Arsimit në Bashkinë Gjirokastër. Në vimësi, ne me të mbaruar me kopshtin këtu në Lagjën Sinxhira, do të fillojmë me shkollat e qytetit Gjirokastës, por edhe të fshatit. Jo më larg se para 2-3 ditësh, ne bëm një analizë të përbashkët me zyrën vendore arsimore Gjirokastër Libohov, cekëm gjithë problematikat që kishin drejtorët e shkollave, kemi bërë një kalendar veprimi dhe pas mbarimit të punimeve këtu, ne do të vijojmë me shkollën Naim Frashëri për ta kthyer shkollën vërtet në parametrat e duhur. Edhe aty do të ndërhyet në instalime hidraulike, instalime elektrike, në meremetimet të ndryshme dhe në fund do të jepet një fasadës, do të ketë një pamje krejt ndryshe dhe krejt të veçantë. Puna do të vijojë gjatë gjithë sinës së verës, pasi problemet janë dihet tashmë viti akademik lëmbrapa edhe probleme aty këtu në infrastrukturën e shkollave dhe baza materiale është e siguruar. Punëtorët janë të motivuar për të bërë punë të mira dhe me cilësi dhe nuk na trembet syri për vitin e ri akademik për ta mirë pritur ashtu siç e meriton Gjirokastra dhe komuniteti Gjirokastrit. Në Bashkinë Gjirokastër numërohen 33 godina të arsimit parauniversitar. Çdo fundjavë më tepër shtohet numri i vizitorëve në qytetin bregdetar të Sarandës. Vendas dhe të huaj zgjedhin plazhet publik për të marrë rrezet e diellit, ndërsa mbrëmja afron pamje më piktoreske dhe të mbushur me lëvizje dhe me klientë që frekuentojnë lokalet përgjatë shëtitores. Kjo fundjavë e dytë e këtij muaji veror ka ngrohur jo vetëm motin, por edhe shpresën e të gjithëve për një sezon të mbar në Sarandë. Ngado sheh të rinj të organizuar në grupe nga qytete të ndryshme të vendit, të huaj që prenotojnë guidën e të nesërmes me anija apo skafe turistike. Hapësira e plazheve poshtë e përgjatë shëtitores të gjitha publike, plot me frekuentues të tyre me çadrën e tyre. Shqiptarët e huaj duke marrë rrezet diellore, mirërën e pastër dhe duke marrë kënaqësinë e zhytjes në ujin blu të Jonit. Jam për 7 ditë me pushime në Ksamil. Sot kam ardhur në Sarandë, që është kaq elegante, por problem është parkimi. Kam ardhur nga Kanadaja. Është e pëlqyeshme që plazhet këtu janë publike pa pagesë. Kemi ardhur si grup për të ndëjtur 10 ditë këtu.
Guidat me anije gjithashtu do t'i provojmë, do të shkojmë edhe në Ksamil. Jam nga Teksasi, unë gjeta kohë të pushoj, po nuk jam pushues. Prej 2 vitesh jetoj këtu, punoj fotograf dhe jam i kënaqur. Më pëlqen çdo gjë në Sarandë, edhe në Shqipëri. Në 3 plazhet publike të bien në sy kufizimet me bova, shumë gjyshe ujore që përcaktojnë qartazi hapësirën e lejuar për të notuar dhe kategorikisht të ndaluar për të hyrë mjetet e vozitjes, elemente këto që japin siguri të plotjete për çdo frekuentues plazhi. Në shërbim të dhënies së kësaj sigurie janë edhe trikullat e vrojtimit në të cilat 16 orë në ditë sheh të shërbejnë njerëz që veshin bluzën Lifeguard me logon e bashkisë. Mbrëmja afron pamje më piktoreske dhe të mbushur me lëvizje dhe me klientë që frekuentojnë lokalet përgjatë shëtitores. Kudo sheh njerëz që marrin kënaqësinë e të gjendurit në Sarandën e bukur në këtë fundjavë të 2 të qershorit, të kënaqur e të relaksuar dhe të përfshirë në gjallërinë e këtyre mbrëmjeve që shpërndajnë atmosferë të jodizuar në çdo shëtitje dhe tinguj muzikor jo bezdisës si muzikë në sfond. Vizita apo ardhjet për të kaluar fundjavën në Sarandë me variacionin dhe relaksin që ofrojnë shërbejnë si një test për të programuar e ardhur me pushime të plota dhe më të zgjatura në Sarandë. Sot në gjirin e Sarandës ka mbërritur kruaziera më e madhe e sezonit të 2025 me 2000 turistë huaj në bord. Ardhjen e kruazierës Amsterdam Holland në Sarandë dhe mundësoi agjencia turistike vendase Terini Travel. Sipas burimeve të RTS Gjirokastra, udhëtarët e saj janë të shtetësisë amerikane, holandeze dhe japoneze. Në interesin e tyre turistik është butrinti antik, kalaja e lëkursit mbi Sarandë, manastiri Mesopotamit e të tjerë. Amsterdam Holland vjen nga Greqia në Sarandë dhe do të qëndrojë këtu deri në orën 18. Më tej mësohet se do të vijojë udhëtimin turistik në drejtim të Kroacisë në kuadër të guidës Mesdeu, që është itinerari i saj. Kjo kruazierë është e treta e këtij sezoni që vjen në Sarandë, por më e madhja e ardhur deri tani. Gjatë periudhës janar-qershor, Bashkia e Këlqyrës ka trajtuar 30 raste problematikash të natyrave të ndryshme. Nga këto raste, 20 kanë marrë zgjidhje të menjëhershme, bëri të ditur gjatë një interviste për RTS, Eliona Shkëmbi, specialiste së drejtës së informimit pranë Bashkisë Këlqyrë. Gjatë 6 muajve të fundit në Bashkinë e Këlqyrës janë trajtuar 30 raste problematikash të natyrave të ndryshme nga specialistët së drejtës së informimit. Sipas Eliona Shkëmbit, specialiste lartë e kësaj fushe, pjesa më e madhe këtyre rasteve lidhen me çështje pronësie, për të cilat është bërë e mundur zgjidhja në shumicën e tyre. Kryesisht, për fshatra hasim tema të ndryshme, çështje pronësie. Brenda kësaj periudhe, neve kemi patur gati 30 kërkesa ankesa të ndryshme, nga të cilat kanë marrë zgjidhje pothuajse të gjitha këto. Afati dhe dispozitat që neve kemi, që duhet të kthejmë përgjigje qytetarëve, është një afat brenda 15 ditor. Ndër të tjera, Shkëmbi nënvizon edhe rëndësinë e bashkëpunimit me instancat e tjera ligjzbatuese që kanë qenë kyç në procesin e trajtimit të këtyre problematikave. Patjetër që ne kemi bashkëpunime edhe me policinë e shtetit përpos policisë bashkiake, ose në qoftë se çështje pronësie dhe ka nevojë për të dërguar staf që është apo stafat për këtë pjesë shkon stafi i bashkisë. Për rreth 10 raste është dashur që të jetë në vendin e ngjarjes policia bashkiake në bashkëpunim me policinë e shtetit. Burime pranë Bashkisë Këlqyrë bëjnë me dije se rastet që nuk kanë mundur të zgjidhen në nivel vendor, ato janë referuar organeve të rendit për ndjekje të mëtejshme. Pas 7 ditësh, uli si pari në edicioni 5 i filmit me metrazh të shkurtër në Dropull. Gjatë mbrëmjes së fundit u shfaqën punimet me nxënësit e shkollës së Bularatit, si dhe filmi fitues i festivalit. Regjizor, skenarist, por edhe student të arteve filmike, ka disa vende të Ballkanit ishin pjesëmarrës në evenimentin ndërkombëtar që u zhvillua në Dropull. Nata e fundit e edicionit të 5 festivalit të filmit me metrazh të shkurtër këtu në Vrisarat të Dropullit do të përmbajë shpalljen e fituesve të këtij festivali.
pritet me interes, jo vetëm nga të gjithë pranishmit, jo vetëm nga artistët të ardhur nga disa vende të Ballkanit, por edhe nga opinioni vendas, nga opinioni Dropullit. Zënësit e shkollës së bashkuar Bulerat, me ndihmën e specialistëve të ardhur nga Greqia, përgatitën gjatë këtyre ditëve 2 pjesë filmike. Filmin vizatlimor të cilin e përshtatën me tekstin e 3 këngëve nga grupi polifonik Zonjat e Selos, si dhe një film të shkurtër me indicje nga e legjenda e ujit dhe të Nuses në shpellën monumentale të Shkotinis. Drejtori i festivalit Zoti Kosta Zhonga shpreh kënaqësinë e tij për mbarvajtjen e edicionit të 5. Do të them që ky festival ka qenë më mirë nga gjithë festivalet e tjera. Siç e mban mend që festivali i parë filluam me 3 ditë, dolën me 5 ditë, vazhduam me 7 ditë. Edhe mund të them se 7 ditë e bën për arsye se pati prurë më të mëdha, filma më shumë. Patëm si vjet filma jo vetëm nga Shqipëria, nga Greqia, që kishim nga Kipro, kishim nga Maqedonia e Veriut, kishim nga Kosova. Madje patëm film edhe nga Norvegjia, një film, edhe nga Amerika, na dërguan. Nga 40 filma të prezantuara, prej të cilave 33 ishin në konkurrim, pasi 7 ishin prodhime të studentëve. Është filmi Roger, si film, vend e parë që mori, është një regjisor grek i ri, ndërsa vendin e dytë përgjigjë më të mirë mori Aleksandr Skura Alkionides, për skenar më të mirë Krisa Vasta e Fivos Kondojanis. Gjithashtu kemi çmim për kinematografinë më të mirë që ndahet, është përsëri për filmin Roger, është Thanos Mitsiu. Gjithashtu kemi një seri që nuk është e treguar nga Sara Hoxhaj dhe Farmer Blues nga Iber Deari, që është nga Maqedonia e Veriut. Ky eveniment u vlerësua edhe nga banorët e Dropullit. Ishte një nder për fshatin tonë që krye ky festival. Kishte pjesëmarrje mjaft, kishte cirk, kishte dokumentare, kishte 6 filma çdo mbasdite. Edhe ishte kënaqësi, domethënë ishte një fëmijë të vegjël, ishin mosha të ndryshme, edhe që dhe në fshati dhe në Veseraja morën pjesë, po kaluam një javë domethënë ndryshe nga të tjerët. Ceremoninë përmbyllëse të aktivitetit e përshëndetën deputeti i qarkut Gjirokastër zoti Pirodhima, si dhe kryetari i Bashkisë Dropull zoti Dimitra Ktoli, ku ky i fundit u parashtroi dhe një kërkesë organizatorëve të festivalit, jetit nga edicioni 6 vitin e ardhshëm të zhvillohen në një nga fshatat e pogonit malor. Në Gjirokastër, fëmijët e qendrës kulturore Gjiroklasika kanë sjellë një mbrëmje të mbushur me emocione dhe art përmes një koncerti festiv. Rreth 40 nxënës të kësaj qendre interpretuan në instrumente të ndryshme, duke dëshmuar talentin dhe përkushtimin e tyre në fushën e muzikës. Mbrëmjen e djeshme, Qendra Kulturore Gjiroklasika në Gjirokastër organizoi një koncert festiv ku në skenë u ngjitën rreth 40 fëmijë, nxënës të kësaj qendre. Nën tingujt e violinës, kitarës, pianos dhe instrumenteve të tjerë, të vegjlit performuan për publikun me pasion e përkushtim, duke sjellë një atmosferë të ngrohtë artistike. Të emocionuar por të buzëqeshur, fëmijët ndanë me ne emocionet e performancës në skenë. Mora pjesë me violinën time. Çfarë pjesë luajte? Luajtë pjesën Head and Shoulders. Të pëlqeu koncerti? Po. Nga në klasën e 2, si studioj në shkollën Giuseppe Gras. Çfarë more pjesë sot te koncerti? Në piano, në 2 pjesë. Mora pjesë në piano. Luajta një melodi klasike. E ke qejf piano? E kam shumë qejf, edhe do doja një falënderim për mësuesen time Mozën, Çapeliun, që më mëson çdo ditë piano. Si çfarë bëre sot te koncerti? Luajte? Po. Çfarë luajte? Sot loza 2 pjesë në piano. Më pëlqen shumë pianoa, kam vite që ushtrohem në piano. Është një pasion që dua ta vazhdoj. Moza Çabeli, drejtuesi artistike e qendrës, tha se qëllimi i aktivitetit ishte promovimi i artit që në moshë të vogël dhe rezultati i punës disa mujore me këta fëmijë të mrekullueshëm, ndërsa theksoi rëndësinë e edukimit artistik dhe ndikimin pozitiv që ka muzika në zhvillimin emocional dhe shoqëror të fëmijëve. Ishte koncerti festiv përmbyllës i fëmijëve të talentuar të Qendrës Kulturore Gjiroklasika. Morën pjesë rreth 40 fëmijë në instrumenta të ndryshëm si piano, violin, kitar dhe klarinet. Ishte një publik shumë i ngrohtë, duart trokitën, fëmijët dëgjuan njëri tjetrin.
Ishte shumë bukur. Do punë, me thënë të drejtën, për të përgatitur fëmijët për në skenë, do një përkushtim të madh, do një dëshirë të madhe mbi të gjitha. Fëmijët ishin të grup moshave të ndryshme, nga 4-5 vjeç, edhe deri më lart 13 vjeç. Besoj se këta janë grupet më të rritura, performuan në gjini të ndryshme të kërcimit. Me nota muzike dhe emocione të sinqerta, fëmijët e Gjiroklasika na kujtuan se arti fillojnë që në fëmijëri dhe se me mbështetjen e duhur, talenti lullëzo. Përfunduam këtu të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ndajemi duke i uruar shikim të këndshëm të programeve në vijim.